Zoti Hoxha, keni kërkuar fjalën? Ministri. Edhe një herë për ta rikujtuar deputetin i cili akuzon drejtues dhe funksionar publik. Tani më dëgjoj mua. Merë raportin e Europolit të nxjerr, e ke të publikuar në faqen e internetit, i cili shpjegon se strukturat e zbatimit dhe agjensive lizbatuese të Hollandës, Belgjikës dhe Francës ka nisur një operacion në vitin 2021 dhe atje janë konsideruar si biseda me vlerë hetimore këto biseda, të cilat nuk lidhen fare me aludimet që ngrini ju, dhe ky raport është publik dhe që të informoheni për çdo gjë mbi këtë raport, duke qenë se kam qenë dhe shefi i Europolit, mund të më kontaktoni edhe pas seancës të ju sqaroj procedurat se si funksionon strukturat dhe bashkërendimi i tyre. Faleminderit. Zoti Bardhi, për çfarë keni kërkuar fjalën? Për replikë ndaj ministrit. E para njëherë, nuk po kuptoj ç'a hyn këtu raporti i Europolit, se nuk përmenda raportin e Europolit, përmenda përgjime zyrtare të, me që kolegu tha, dokumenta, që ndolen në dosjet e prokurisë së posaçme. Dhe po ta përsëris, si që ti e di shumë mirë, dhe ngrije kokën, mos lexo mesazhet, ti e di shumë mirë që policinë e Shkodrës, dy individ të ngren dhe të ulin në funksion. Bajrat, për cila do flas një ditë tjetër, po me dokumenta, nuk flas kur pa dokumenta on, dhe Plum Gjoka. Të fola për emrimin e Plum Gjokës, si zëdhënë si ti në këtë seancë, kejnë i përgjigje për këtë që po të themun, që Plum Gjoka emronte dhe shkarkonte drejtusit e policisë, se miku vllai vet po i bëj ministri i brendshëm, kejnë i përgjigje për këtë. Mos më trego mua raportin se çka ka thënë Europoli. Se e di më mirë sa ty unë raportin e Europolit. Për këtë, ke zotrin i përgjigje, si zëdhënë si ti.